الحمد لله رب العالمين الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Allahun e falenderoj, prej tij falë dhe ndihmë kërkoj, dëshmoj se nuk i takon adhurimi askujt me të drejtë përveç Allahut, dhe se Muhamedi është rob i dërguar i Tij. Paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që i përcjellin me të mira deri ditën e Kiametit. Siç e keni lexuar librin e Allahut Azza wa Jall, e keni parë se në librin e Allahut përfshihen shumë rrëfime për sa i përket popujve të mëhershëm dhe pejgamberëve të Allahut Azza wa Jall. Ato rrëfime Allahu Azza wa Jall nuk e ka sjell thjesht vetëm se që të lexohet, që veshët të kënaqet apo shpirti qetësohet, edhe pse një prej synimeve është edhe ajo. Mi po synimi kryesor është që ato të meditohen dhe të përsijaten dhe të merren mësime nga ato. Sepse pejgamberët e Allahut Azza wa Jall kanë jetuar me popuj që kanë qenë disa të mirë, disa të këqinj. Qije se si ka qenë përfundimi i tyre, për të mirët edhe për të këqinjt. Dhe po ashtu janë sjell shumë shembuj tjerë nga historia që Allahu Azza wa Jall na bën me dije se këta persona shembull kanë qenë të mirë dhe duhet që të ecën sipas rrugës së tyre. Dhe të tjerë kanë qenë të ligë që mos shkohen sipas rrugës së tyre. E s'ka fare dyshim se rrëfimet librin e Allahut Azza wa Jall janë saktë dhe janë reale. Dhe Allahu Azza wa Jall i ka paraqitur ashtu siç ka ndodhur, pa mos shtu apo pa mos paksu asgjë. Rrëfimet janë lloj-llojshme. Kemi të trillume, kemi gjata, kemi të shkurtra, mirë, po në librin e Allahut të gjitha janë të bukura. Dhe gjitha janë do të thotë të vërteta dhe në të fare nuk ka dyshim. Andaj do thotë Allahu Azza wa Jall kur i përshkruan ato, i përshkruan ashtu siç i ka ndodhur. Dhe ja zbriti pejgamberit Allahut Azza wa Jall me qëllim që ai t'u rrafej umetit të tij dhe t'u mësoj ato dhe nga ato të merren mësime. Andaj i tha Allahu Azza wa Jall pejgamberit Allahut, nahnu naqussu alayka ahsanal qasas bima uhayna ilayka hadha al-Quran. Tha se ne ty të i rrafejmë tregimet më të bukura, tregimet më të mira. Edhe i thot Allahu Azza wa Jall, thot wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin. Edhe pse ti o Muhammed më herët nuk i ke ditë, nuk i ke njoft, po ne tash po t'i rrafejmë dhe po të mësojmë me qëllim që ti t'u rrafesh edhe umetit tan edhe nga ato që të marrim mësime. Ndër historitë e cila është e gjatë në librin e Allahut Azza wa Jall është historia e Musës alayhis salam. Është histori tepër e gjatë. Për shkak sfidave që i ka pas dhe problemeve që i ka pasur me bijtë e Israilit. Në mesin atyre Allahu Azza wa Jall ka cek një rrëfim për një njeri i cili ka qenë prej popullit të Musës alayhis salam. Mirë, po ka qenë kundërshtari i tij. Edhe e ka lënë një mësim madhështor për umetin që do të vinë, ose për umetin përgjithësi që do të vinë deri ditën e Kiametit. E rrëfimi për këtë njeri është rrëfimi për Karunin. Një njeri të cilin Allahu Azza wa Jall e veçoi me një rrëfim në librin e tij dhe e ceku rastin e tij. Dhe na mësoi se ai i cili e bëri ose heci nëpër këtë rrugë është rrugë e gabuar. Andaj mos u bëni ju sikurse ai, sepse përfundimi i tij ka qenë shumë i rënë dhe shumë i keq. E unë me lejnë Allahu sot do të flas diçka rreth rrëfimit të tij dhe mësime që mund që të përfitohen dhe dobi që mund që të nxirren nga ky rrëfim. Do ta cekë ashtu siç e ka përshkruar Allahu Azza wa Jall në librin e tij. Ku e cek Allahu Azza wa Jall fillimisht thot inne Karuna kana min qaumi Musa. Thot se Karuni ka qenë nga populli i Musait alayhis salam. Komentatorët e Kuranit thonë se ka qenë djali i miqës Musës alayhis salam. Do thot ka qenë prej bijve të Israilit. Ka qenë i njëjti popull me Musën alayhis salam. Mirë, po thot Allahu Azza wa Jall fe baga alehim. Mirë, po tha e braktisi fenë e tyre. E braktisi umetin e tij. Madje cekat se e ka lexuar Tevratin aq bukur derisa e kanë emërtuar dhe i kanë dhënë epitete të bukura të ndryshme. Mirë, po thot e braktisi umetin e tij. E braktisi fenë e Musait dhe shkoi në anën e Firaunit. Dhe Allahu Azza wa Jall thot wa ataynahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulul quwa. Thot dhe ne i dhëm pasuria ti shumë tepër. Derisa pasuria e tij do thot është përmend në histori, ndër pasuritë më të mëdha që ndo kujt i ka dhënë Allahu Azza wa Jall. Cekat se vetëm se çelçat e thesarëve të tij, thesarëve, mos flasim për pasurinë, i kanë bojt nuk e di se sa mjete transporti, vetëm se çelçet, sa njerëz dhe sa kuaj dhe sa deve në atë periudhë, i kanë bajt për me shku dhe për me hap thesarin e pasurisë së tij. Do thotë që ky njeri ka qenë pasanik dhe Allah i ka dhënë pasuri çmendurish, do thotë shumë tepër. Edhe atë shumë e ka dosh pasurinë e tij derisa e braktisi edhe fenë e tij. Dhe e braktisi edhe umetin e tij, e braktisi djalin e miqës Musën alayhis salam. Edhe shkoi ka ana e kundër, shkoi ka ana e Firaunit, armiku të Allahut Azza wa Jall. E thot Allahu Azza wa Jall, thot idh qala lahu qawmuhu la tafrah. I than populli vet mos u gëzo. Se inna Allah la yuhibbul farihin, sepse Allah nuk i do ata që ngazlen. Mos u gëzo,
Sepse kjo të cilën ta ka dhënë Allahu është shkurtimisht, dash thesar, mirë po është dhuntia e Allahut. Mos u gëzo. E atëherë i than wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. I than me këtë pasuri që ta ka dhënë Allahu karun, bleje ahiretin tënd. Mundohu që ti me pasurinë që e ke ta blejsh ahiretin tënd. Mirë po ndërkohë mos e harro dhe dunjon tënde. Tash nuk do thot krejt pasurinë ta japish ti. Askush nuk kushzon. I ke disa kushte, e ke zeqatin për me dhon. Do me dhon sadaka është lëmosh, ai është vullnetar, është më mirë. Më shumë i afrohesh Allahut të subhanal. Ata i than mos u gëzo, sepse Allah nuk i do ata që ngazllen, sepse kjo tash ekziston, nesër humb. E i than bleje ahiretin tan, mundësi e madhe, tash e ke, sepse nesër Allah ta merr mbetesh pa ta. Bleje me këtë pasuri ahiretin tan dhe mos e shit ahiretin tan me të. Edhe i than mos harro dunjën tënde. Shfrytëzoj të thot për hajër edhe për mirësi. E i than wahsin kem ahsen Allah i lek. Edhe i than ban mirë, ashtu siç Allah ishte i mirë me ty. Banju qerve mirë, banju njerëzve mirë, sepse Allah është i mirë me ty. E banju edhe ty do thot edhe atyre mirë. Wala tabqil fasada fil ard inna Allah la yuhibbul mufsidin. Dhe mos bën çorodira në tokë. Me pasurinë tënde mos u çmend. Që ti të marrish ta përdorish për keq dhe ti bësh zullum edhe qerve, sepse Allah me të vërtetë nuk i don ata që bëjnë padresi, edhe ata që bëjnë do të thotë ngatresën tokë. Çfarë ju tha Karuni? Kale inne ma utitu ala ilmin indi, e tha një fjalë shumë të rëndë. Tha unë këtë pasuri që e kam, tha ma është dhënë prej diturisë sime. Fjalë e rëndë, sepse Allah ja ka dhënë atë pasuri. Jo ai. Neve gjithve Allah na e përroskon tonë, na e pasurin tonë, na i marrë mi sebepat. Mirë po pasuria jepet prej Allahut. Nuk fitot prej diturisë tënde, as prej mundit tënd, është e vërtet ti i merr sebepat. Pa Allah dhe sebepat i krijon. E do thotë është fjalë e rëndë. Kjo është fjalë e cila buron nga menjëmasia. Fjalë do thotë e cila buron nga hutia, nga dashuria e madhe ndaj pasurisë. Edhe i tha e walem ya'lam, Allahu i tha e walem ya'lam en Allah qad ahlaka min qablihi min al-quruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jamma. Tha paron Karuni. Tha se ka pos popull që kanë qenë më pasanik se saj, po ne gjithë kemi shkatru. Kanë pos më shumë fuqi, edhe kanë pos më shumë tubime në pasuri, po gjithë kemi shkatru. Mos harro Karun, se kjo do thot ti ke mendjemallsi, ne të kemi dhënë diçka dhun ti tash po bësh mendjemall, edhe peshfrizon për keq. E thot fa kharaja ala qaumihi fi zinati. Një ditë prej ditëve ishin tubu bijtë e Izraelit. Edhe del Karuni me pasurinë e tij dhe me thesaret e tij. Dhe del Karuni me pamje të bukur, me makinën ose me atë mjetin që e ka pas ti transportit bukur, edhe me veshje të bukur. Edhe kur e shohin të qertë, qale alladhina yuridun alhayat ad-dunya ya layta lana mithla ma utiya Karun inna lahu hadhin adhim. Kur e pan ashtu të qertë, thot Allahu ata që e dojnë dunjan dhe janë dashuru pas dunjan, kur e pan Karunin than, ta kishmi pas edhe na sikur se Karuni një makinë bukur. Ta kishmi pas sikur se Karuni edhe një këtë pamje edhe këtë veshje që e ka Karuni. E thot Allah Azza wa Jall se ata njerëz janë që e dojnë dunjan edhe lakmojnë pasaj. Edhe than atë kishmi qenë ashtu fatmir sikur se ashtu do thot Karuni. E thot Allah Azza wa Jall wa qala alladhina utul ilm. Mirë po në mesin e tyre ka pas njerëz që është dhënë dija. Kanë pas edhe pejgamber, ka qenë Haruni, ka qenë Yusha ibn Nun, kanë qenë do thot njerëz i dijes. Edhe thot Allah subhanahu wa taala alladhina utul ilma waylakum. I than ata dietarët ata që kishin di, i than mirë për ju. Çfarë po folni kështu? Si pëmeni lakmia ti. Edhe i than thawabullahi khairun liman amana wa amila saliha. Se shpërblimi i Allahut është më i mirë. Edhe veprat e juaja të mira që i punoni ju këtu do t'i shihni në ahiret te Allah subhanahu wa taala. Lakmoni pasaj, mos lakmoni pas dunjas. Mos lakmoni pas gjërave të cilat janë kaluese. Edhe i thojnë ato, thot wala yulqaha ila sabirun, kurse shpërblimin Allahut nuk e merr përveç se durimtari. E thot Allah Azza wa Jall, thot fa khasafna bihi. Thot se ne thot e morëm e shkatruam Karunin. Çfarë dënimi dha Allahu? Thot fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Thot edhe tokën, edhe vendin, edhe shtëpinë, edhe atë, edhe pasurinë, thot i gëlltiti toka, u hap toka për më njëherë u ça. Edhe e futi Karunin poshtë. Do thot ky ishte ndëshkimi i tij, se ishte mendjemall e Allahu në çmuj mas keqti. Do thot duke e gëlltit tokë, atë pasurinë e tij dhe gjithçka që e kishte me të, thot fema kana lahu min fiatin yansurunehu min dunillah. Tha nuk kishte mundsi kush i dalën krahati, askush. Thot përveç Allahut, po Allah e braktisi, nuk i ndihmoi. Thot edhe vetvetja e tij nuk pati mundsi që t'i ndihmoi askush. Nuk i bëri dobi pasuria,
si bëri dobi shoqëria, si bëri dobi familja, as populli, madje as vetveqja e tij. Gjithë e braktisën momentin më të rënd, më të vështirë. Do thotë që në fund Allahu e ndëshkoi me ndëshkimin më të madh. Për çka? Për shkak ngatresave, për shkak menjëmallësisë, për shkak dashurisë që e kishte dhe mohimit begative të Allahut azza wa jall, dhe ia pretendoi ose ia dedikoi vetes së tij. E thot Allahu azza wa jall wasbah alladhina tamannu ma kanu bil ams, ata që gjithoshin se ne kemi sikur saj, atëherë than yekulune wa kan Allah yabsutu rizqa liman yasha. Ta tash pe shohim se Allah po e jep ka kuj po doj ka, Allah po ja paksoj ka kuj po doj ka. Allah e di më së miri, Allah është i urti. Edhe than laula an manna Allah alejna la khasafa bina. Ta po mos na kishte ruajtur neve Allah dhe të kishme shku me Karunin, edhe ne sot sikur saj do të kishme me qena. Do thotë e njëjta do të kishte me ndodhur edhe me ta. E falendëruan Allahun dhe than se ne nuk po mashtrojmë tash. Do të esmi, do thotë këtë rrugë, e cila qenë ka rrugë, do thotë e drejtë edhe rrugë e saktë. Thot Allahu Azza wa Jall, thot tilka darul akhirah, kjo është shtëpia ose vendi i ahiretit, nej'aluha lil ladhina la yuriduna luwen fil ardi wala fasada. Tha se ahireti na ja japmi atyre që nuk kanë me një mdhej, edhe nuk janë, do thotë nuk dëshirojnë ngatresa në tokë, thot wal aqibatu lil muttaqin, edhe përfundimi i mirë do të jetë vetëm se për ata që të cilët janë punë mirë. Do thotë ky është shkurtimisht rrëfimi i Karunit. Rrëfim pak, mirë po me shumë kuptim. Rrëfim do thotë që ta bëjë me dije se mos u mashtro. Karuni ka qenë njeri i mirë, ka qenë mesin e Muzës, popullit të tij, i cili ka qenë, do thotë, i është bë padrejti prej anës faraonëve. Prej anës do thotë atyre pushtetarëve të Egjiptit asaj periudhe. E këto kanë qenë bijtë e Izraelit, ardhur prej Palestinë, bijtë e Jakubit alayhis salam. Stërnipat e tij, familjarët e tij, ju kanë bë padrejti, kanë thonë se ju jeni të huaj këtu në Egjipt. Edhe Allahu ja dërgoi Musën që të marrë të nxjerrë për aty të shojë pranë Palestinë. Mirë po do thotë në këtë rast, ata që ishin në mesin e tyre, ka pas pasanik, mesin e tyre ka qenë Karuni, djali i miqës Musës. Mirë po ajo që e bëri që të bëhet, do thotë, edhe të mendohej se ai pe do Allahu për shkak pasurisë që ai ka dhënë, ishte mendimi se ai i cili ka pasuri shumë Allahu e do. Kurse ai i cili nuk ka pasuri, atë Allahu nuk e do. E për këtë arsye mini lakmi e na bëri me di Allahu Azza wa Jall se Allahu njerëzit të tillë nuk i don. Dhe Allahu i do ata që bëjnë vepra të mira dhe e blejnë ahiretin, bëjnë tregti me Allahun. Mirë po nuk e shesin, do thotë, dunjon e tyre dhe nuk e shesin fenë e tyre. Asesi jo. E kështu do thotë Allahu neve na mëson dhe na edukon dhe na nxit që ne ti marrim ti shikojmë të rrafime që kanë në librin e Allahut, ti mësojmë, ti meditojmë, sepse këto janë rrafime të bukura, veshi i dëgjon, zemra i do, shpirti i kënaqet, mirë po duhet edhe që të mësohet, meditohen, edhe të lexohen dhe të merren mësime, do thotë, nga ato. E lutem Allahun Azza wa Jall që Allahu Azza wa Jall të na ruan nga çdo sherr, dhe lutem Allahu Azza wa Jall që mos na bën për atyre që harrojnë ahiretin. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Unë thega se ky është rrëfimi i shkurtër për Karunin edhe për atë që ndodhi, do thotë, mes tij dhe mes popullit të tij dhe si ishte ndëshkimi i Allahut azza wa jall. Unë thega se rrëfimi i shkurt mirë po ka shumë dobi. Një ndër dobi nga ato është se pasuria e cila nuk shfrytëzohet në rrugt të Allahut azza wa jall, pasuria është humbje dhe është shkatërrim për pronarin e saj. Andaj thot Allahu azza wa jall: innal ladhina kafaru yunfikuna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Ata që femohuesit, thot Allahu azza wa jall, thot se shpenzojnë pasurinë e tyre që t'i pengojnë njerëzit në rrugt të Allahut azza wa jall. Fese yunfikunaha, edhe ata thot do ta shpenzojnë, do ta japin, thumma takunu alehim hasratan thumma yuglebun. Thot ata thot do të munden dhe kjo do të humbje për ta, walladhina kafaru ila jahannam yuhsharun. Thot edhe ata thot ditën e kiametit femohuesit në xhenem do të tubohen. Po ashtu thot Allahu azza wa jall: fala tujibka amwaluhum wala auladuhum. O Muhammed, ta mos joshe pasuria e tyre dhe fëmijët e tyre, që të mendosh se ata qenë kanë më të mirë. Thot inna ma yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fil hayati dunya, sepse Allahu me nëpërmjet fëmijëve dhe pasurisë dëshiron që t'i ndëshkon në jetën e kësaj dunjoje, wa tashaqa anfusuhum wa hum kafirun, edhe tu amore shpirtat e tyre duke qenë ata fe mohues. Dobi tjetër është se pasuria e shumë nuk është argument që Allahu do. Këtë mos e harro. Do thotë që nëse Allahu të ka dhënë pasuri shumë, mos mendo që Allahu do. Përderisa ti pasuri nuk e shfrytëzon në hajër, nuk e shfrytëzon mirësi, edhe e ruan dhe mendon se stërnipet ke për mjalonën, sepse ai do të lindë pa rruskën do thot atij që e ka caktuar Allahu. Mos u mashtro ashtu. Sepse ti ke lind me rruskën tënde, ka mendu babgjyshi jot ose baba jot për ty, ndoshta hiç fare. Mirë po tash elhamdulillah Allahu t'i ka dhënë gjitha. E do thotë që ti pasurinë që e posedon shfrytëzoj për hajër, shfrytëzoj për veten tënde, bën tregti me Allahun azza wa jall. Blej ahiretin tënd me pasurinë tënde që e ke, sepse për ndryshe shkon. Edhe në fund kur vdesish,
ato të shkojnë, me vete si merr asnjërin. E Allah subhanahu ta ban me di do thotë që mos u mahnit me mendu se pasuri është argument që Allah do, jo se si. Se thot Allah subhanahu e yahsabuna anna ma numidduhum bihi min mali wa banin. Tha ata po mendojnë se ne po ju jap me atyre pasuri dhe fëmijë, thot nusariu lehum fil khairat, dhe ne po nxitojmë ka ata për ka e mira dhe po i dojmë, thot bella i shurun, thot kurse si jo. Thot po ata nuk janë dieni, ata nuk janë duke ngje. Se Allah subhanahu është duke i ndëshku, prandaj thot Okbeto Ibn Amir se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, nëse e shef një njeri që Allah i ka dhënë pasuri dhe Allah vazhdon për mi dhënë pasuri, dhe ai njeri nuk e adhuron Allahun dhe vazhdon gjunat e tij, do gjone këtë mirë, sepse ne i marrim lagmim mëkatarëve, gjunaçarëve. Dhe ata që punojnë me haram, edhe themi se Allah nuk pindëshkon ata. Edhe ju marrim lagmi, thot shikoje, thot se harami nuk po ndikon, mirë po dëgjone mirë. Fjalën e pejgamberit Allahut. Thot pejgamberi Allahut se Allahu i jep në vazhdimsi deri kur? Deri sa Allahu ta shkatërroje. Do thot që ai ban punë harame, Allahu i çon pasuri. Mirë po përfundimi i tij do të jetë shumë i keq, sepse Allahu do thot dëshiron ta ndëshkojë ashpër, dëshiron ta ndëshkojë tepër rënd. E për këtë arsye mos i merr lakmi, mos u mashtro se Allahu neglizhon një njeri i cili është zullumçar, dhe është gjunaçar, dhe Allahu i jep pasuri nuk e shfryzon për hajër, se Allahu po e don ata. Mos u mahnit me ta. E pastaj e lexoi pejgamberi Allahut azza wa jall fjalën e Allahut, thot felemma nasu ma dhukiru bi, thot kur ata i harruan para lemrimet e mia, thot fetahna alehim abwaaba kulli shay, thot se ne u hapëm dyert e çdo gjëje atyre, thot hatta idha farihu bima utu, thot derisa ata kur u gëzuan thot me atë që u dham, thot akhadnahum baqtatan fa idha hum mublisun, thot dhe ne i morëm i ndëshkuam ata nuk kishin as ndije, u çoroditën. Ishin do thot në shkujdesje, ishin neglizhim. E do thot kështu është përfundimi i tyre. Dobi e tretë është se gjunat e përshpejtojnë dëshkimin Allahut në dunjë para se të vijë në ahiret. Do thot që Allah subhanahu wa taala nëse je mëkatar, gjunaçar, Allahu ta shton dëshkimin. Përshpejtohet edhe në dunjë para se të vijë në ahiret. Për këtë arsye një prej shembave është Karuni, që Allah e ndëshkoi në dunjë para se ta marrat i cili është do të thotë në ahiret. E thot Allah subhanahu wa taala fe kullen akhadna bi dhanbihi, thot se ne mëkatar gjunaçar i kemi marrë sipas gjunave të tyre. Çdo njërin e kemi ndëshku. Thot fe minhum men arsalna alayhi hasiba, thot dove ja kemi dërguar thot fortunën si ndëshkim. Thot minhum men akhadhatu sayhatu, disa prej tyre thot i kemi ndëshku me z të trishtueshëm, të tmerrshëm. Thot wa minhum men khasafna bil ard, thot disa prej tyre thot i ka gëlltit toka. Thot wa minhum men aghraqna, e ka prej tyre që i ka marrë dhe i ka uj. Do thonë dëshkimet e Allahut kanë qenë lloj-llojshme, sipas gjunave të cilat ata i kanë bërë. Dobi e katërt është se Allah subhanahu i jep kujt të don, dhe Allah i pakson kujt të don. Kjo duhet të jetë bindja jon, besimi jon. Allahu të ka dhënë ty, mu më ka paksu, është caktimi i Allahut. Allah e di se pse, ndoshta pasuria e tepër të ban keq, ban zarar. E për këtë arsye mos e kërko shumë, po je i kënaqur me atë që e posedon. Sepse nëse nuk ja di kimetin asoj që e posedon, dije se Allahu ka për me ta marrë dhat. Se çohesh pesh. Se ku nuk ja di kimetin asoj që e posedon, lip më shumë. Ku lip më shumë edhe i lip lukset atëre problem, hina për arame, patjetër me shku me marr kredit, patjetër me shku me marr kamon, patjetër me bën një gjë të tillë, pa pse se smujtesh me mrri. Është problem. E Allah subhanahu wa taala thot, dije se ne do kujt i japim, do kujt ja paksojmë. Pse? Se secili e di Allah për secili cili është më e mirë. Ti nuk e di. Ji i kënaqur me që ta ka dhënë Allahu subhanahu. Edhe mos i merr atij lakmi i cili është nalteje, merr atij lakmi i cili është poshte. Kurse për nalt merr lakmi i cili është ai për ahiret. Dhe dobia e pesë dhe e fundit se kjo pasuri do thot është kaluese. Edhe është do thot prej gjërave e cila humbet edhe shkon. Prandaj Allahu subhanahu thot i'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun. Thot dine, thot se jeta e kësaj dunjoje thot është lojë, wa lahun edhe dëfrim, wa zinatun edhe është zbukurim, wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad. Dhe është rivalitet mes jush, shtijeni. Rival njëri me qetrin, garoni burgje me shka me fëmijë edhe me pasuri. Thot edhe shëmbëdhen Allah subhanahu wa taala dunjon, thot është sikur se shembulli një bime kur bie shi. Edhe ajo fillon që të rritet bujku kur e shef gëzohet. Se fillon që të rritet më njëherë, mirë po thot Allah pas një kohe fillon që zverdhe, që thahet edhe ti humbet vlera. Kështu është dunjaja. E thot Allah subhanahu wa taala, thot wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan, kurse tek Allah ose në dëshkim
ose kënaqësi. Varet prej teje, thotë mal hayatu dunya illa metal gurur. Edhe jeta e kësaj dunjoje nuk është tjetër përveç se jetë e cila është kënaqësi, do thotë e rrejshme. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Enesit që transmeton hadithin, thotë se të vdekur e përcjellin 3, thotë kthehen 2 një mbetet me ta, e përcjellin familja, edhe përcjellin pasuria dhe vepra e tij, kthehet familja dhe kthehet pasuria, me te do të mbetet vetëm se vepra edhe për te do të jopë llogari para Allahut subhanallahu. Elus Allahun që ta mëshiron, dhe nga gjunat të na pastron, dhe elus Allahun që Allah na vetëdison, dhe të na mëson që të jemi të kënaqur me caktimet e Allahut. Dhe Allah të na jep rrezik i cili është rrezik halal. Edhe elus Allahun na bëj për atyre që mos i marrin me lakmi atyre të cilat posedojnë, dhe atyre do thotë të cilat janë zullumçare, të cilat janë do thotë njerëzit që nuk e duan Allahun subhanallahu, po ti marrin me lakmi atyre të cilat Allahu i do, edhe Allah të na bën për atyre. Wa kulli qawli wa astaghfirullah li wa lakum alhamdulillahi rabbil alamin wa aqimus salam.